VMRO DPMN e paralajmëroi se do të marrë pjesë në debatin parlamentar për ndryshimet kushtetuese. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti premtoi diabetikëve se nuk do të ketë mungesa të ilaçeve. Ministria e Brendshme i bën thirrje qytetarëve që të kenë kujdes nga lojrat shpërblyese, mund t'ua keqpërdorin të dhënat personale. Muslimanët të zemruar me djegën e Kuranit në Suedi u protestuan në shumë shtete të botës. Shikuesi nderuar, përshëndetje. VMRO DPMN ka paralajmëruar se deputetët e tyre do të marrin pjesë në Komisionin Parlamentar për çështjet kushtetuese, ku do të debatohet për ndryshimin e kushtetutës. Debati do të nisë më 25 korrik dhe sipas procedurës do të zgjas 10 ditë. Deputetët e VMRO DPMN do të marrin pjesë në debatin për ndryshimet kushtetuese të Komisionit Parlamentar për çështje kushtetuese, të cilin kryetari i kuvendit Ala Gjaferi e caktoi për të martën më 25 korrik në ora 10. Deputetët do të marrin pjesë në debat, ku do të shprehin qartë argumentet kundër ndryshimeve kushtetuese dhe së shpejti do të bëhet e qartë se qeveria nuk ka shumicë për ta. Kryetari i VMRO DPMN-s Ristian Mickoski ditë më parë tha se do të konsultohet me grupin parlamentar për mënyrën e funksionimit të deputetëve të VMRO-s në komision dhe seancë. Ai dje në një deklarat për media tha se pas daljes publike dhe paraqitjes së propozimit për ndryshimin e kushtetutës në kuvend, pozita e Maqedonisë po përketësohet në mënyrë dramatike dhe se kjo do të ketë ndikim edhe në të ardhmen. I vetmi konsensus që mund të arrihet me qeverinë dhe kryeministrin Dimitar Kovacevski tha i, është data zgjedhjeve. Iniciativa për ndryshimin e kushtetutës të mërkurën arriti në kuvend, ndërsa kryeparlamentari Tala Gjaferi e caktoi seancën e komisionit kushtetues për më 25 korrik, ndërsa seancën plenare kryeparlamentari Tala Gjaferi e ka caktuar për më 18 gusht. Ish ministria e jashtme bulgare dhe deputete aktuale Ekaterina Zakarjeva kritikoi qeverinë e Maqedonisë së Veriut pasi MPB-ja filloi hetime kundër menaxhmentit të Bitolski Montmartre, që i çoi fëmijët nga manastiri në Bullgari për takime me presidentin aktual bulgar Rumen Radev dhe politikanë të tjerë bulgar. Qeveria e Maqedonisë së Veriut arriti një nivel të ri. Ministri i Brendshëm Oliver Spasovski urdhëroi policinë të fillojë një hetim paraprak kundër një mësuesi, sepse ai i çoi fëmijët për të pikturuar në Bullgari, para teatrit kombëtar dhe në Plovdiv, dhe më pas vizitoi parlamentin bulgar dhe presidencën, njoftoi Zakarjeva. Ajo shtoi se ishte e befasuar nga ky vendim. Nuk e di nëse kolegët e kuptojnë se si duket kjo, si të ndërmarrësh hapa të dëshpëruar për të bashkuar me një klub shumë të famshëm botror. Jo, nuk bëhet fjalë për Bashkimin Evropian, por për klubin me regjime totalitare. Në fakt, mbaj mend që një mësues për një akt të tillë mund të ndiqet nga policia vetëm në Rusi, Bielorusi dhe Korenë e Veriut, ka shkruar Zakarjeva. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti premtoi diabetikëve se sa të jetë ai në krye të Ministrisë së Shëndetësisë nuk do të ketë vonesa në furnizim me ilaçe. Ministrit i vjen keq që ka vonesa në furnizime. Sa të jem unë minister, nuk do të ketë më vonesa në furnizimin e barnave, tha sot Ministri i Shëndetësisë, dr. Fatmir Mexhiti, në takimin me përfaqësuesit të lidhjeve të shoqatave të diabetikave të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Gjatë bisedës, ku ishin të pranishëm edhe shërbimet profesionale të ministrisë, përgjegjëse për problematikën, duke përfshirë edhe kryetarin e Komisionit për Diabet, Irfan Ahmeti, ministri Mexhiti theksoi se kanë mirëkuptim të plotë të situatës në të cilën ndodhen personat me diabet në vend dhe janë të përkushtuar maksimalisht në tejkalimin e sfidave aktuale. Ne po bëjmë gjithçka që kemi për të përfunduar sa më parë procedurat ligjore, të cilat duhet i respektojmë si institucion. Siç kemi informuar disa herë, aktualisht janë në vijim procedurët e ankimimit për blerjen e kasetave, procedurë kjo që nuk varet nga ministria. Nëse komisioni shkallës së dytë refuzon ankesën, më njëherë do t'i qasemi në shkrimit të kontratës për blerjen e shiritave dhe glukometrave për pacientët me tip 1 dhe tip 2.
A ju sjaroj përfacuesve të lidhjes të shëqatave të diabetikave se pasit të arri vendimi i Komisionit të shkallës së dytë pran Komisionit të shtetror të ankesave për prokurimet publike, vendimi merr formë të prerë, pas të cilës do të lidhet me njerë kontrata për blerjen e shiritave dhe glukometrave për tipin 1 dhe tip 2 dhe do të filloj sa më shpejt që të jetë mundur shpërndarja në farmacit e insulinës. Të gjitha procedurat në kuadrat e Ministrisë së Shëndetësisë kanë përfunduar në një kohë sa më të shkurtër. Më vjen shumë keq që prokurimi është e vonuar, është dashur të fillojë qysh në dhjetor nga menaxhmenti më parshëm. Të prekurit nga diabeti sonte do të mbajë një protestë paralajmëruese para Ministrisë së Shëndetësisë. Ministria e Punëve të Brendshme ka njoftuar se në rrjetet sociale, posaçërisht në Facebook, po shpërndahen lojra të rremesh për blyese në emër të kompanive të mëdha në Maqedoninë e Veriut. Nga MPB thonë se qytetarët duhet të kenë kujdes pasi të njëjtat bëhen për të marrë të dhënat personale të qytetarëve. Në internet përshpërndajnë loja shpërblyese të rreshme. Qytetarët të jenë jashtëzakonisht të kujdesshëm, me kë po i ndajnë të dhënat personale. Ky është apeli i Ministrisë së Punëve të Brendshme për të gjithë qytetarët e Maqedonisë së Veriut. Nga atje shërojnë se MPB në periudhën e kaluar ka konstatuar dukuri të mëdha të denoncimeve për loja shpërblyese të rreshme në internet përmes frizimit të rrjeteve sociale, posaçërisht përmes rrjetit social Facebook, përmes hapjes së profileve të rreshme të emëruara sipas ndonjë kompanie të njohur nga vendi me eksperiencë shumë vjeçare, pasi siç thon ata, kjo bëhet me të vetmin qëllim që në mënyrë të paautorizuar të mbledhin të dhëna personale nga qytetarët. Gjatë hapjes profileve të rreshme shfrytëzohet logoja dhe brendi i kompanisë me publikimin se për shkak të ndonjë rasti të caktuar organizohet lojë shpërblyese me dhurata të ndryshme për fituesit me fat. Nga qytetarët që marrin pjesë në këto lojra të fatit kërkohet të kryejnë një like në faqen dhe në publikimin konkret, në koment të shënojnë marrë pjesë si dhe të kryejnë ndarje të saj me qëllim që sa më shumë të shpërndahet loja e rreshme shpërblyese. Nisur nga kjo, nga Ministria e Punëve të Brendshme theksojnë se në interes dhe në mbrojtje të qytetarëve, në mbrojtje të dhënave të tyre personale dhe keshpëdorimeve dhe pasojave të mundshme të cilat të mund të dalin, ata drejtojnë apel deri te opinioni për kujdes të veçantë gjatë ndarjes së të dhënave personale me persona tjerë, posaçërisht përmes internetit. Pastaj, nga krijuesit e këtyre lojrave të rreshme të fatit u dërgohet porosi qytetarëve se janë fitues të lojës shpërblyese, kurse për marrjen e saj është e nevojshme të japin të dhënat e tyre personale, të dërgojnë fotografi nga letërnjoftimi i tyre, si dhe fotografi të poseduesit të letërnjoftimit. Ndërkaq, ata gjithashtu apelojnë të qytetarët me kujdes të veçantë të veprojnë me të dhënat e tyre, të mos i ndajnë të dhënat me persona të panjohur, si dhe me persona të cileve nuk mund të vërtetohet identiteti i vërtet. Policia për 24 orë ka dënuar 650 shofer, pasi ka lëvizur me shpejtësi më të madhe se sa e lejon rregullat e qarkullimit rrugor. Nga Ministria e Punëve të Brendshme sqarojnë se 7 automjete kanë lëvizur me shpejtësi mbi 70 km në orë, më shumë se shpejtësia e lejuar, ndërsa 322 automjete kanë tejkaluar shpejtësinë në vende të banuara. Ministria e Punëve të Brendshme gjatë ditës së djeshme ka zbatuar kontroll të intensifikuar aksionar në territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut për sankcionimin automjeteve që lëvizin me shpejtësi më të madhe se shpejtësia lejuar, gjatë së cilës janë sankcionuar 650 vozitës. Prej tyre 52 automjete kanë lëvizur me shpejtësi mbi 50 km në orë, më shumë se shpejtësia lejuar, dhe 7 automjete me shpejtësi edhe më shumë se 70 km në orë. Në të njëjtën kohë, 322 automjete kanë tejkaluar shpejtësi në vendet të banuara, ndërsa 328 jashtë vendeve të banuara. Nga MPB shtojnë se kontrollet e trafikut do të vazhdojnë edhe në ditët në vijim dhe bëjmë thirrje që të respektojnë rregullat dhe rregulloret e qarkullimit rrugor dhe siç thonë së bashku të kontribuojnë për rrugë më të sigurta, thonë nga MPB. Enti shtetror i statistikave informoi se paga mesatare mujore neto e paguar për punonjës në maj 2023 është 36.465 denar dhe është 16.1% më e lartë se muaji i njëjtë i një vitit të kaluar.
Rritja është për 5.058 denar, si pas entit shtetror të statistikave. Kjo rritje vjen kryesisht si pasoj e rritje së pagës mesatare mujore neto të paguar për punonjës në sektorët dhe primtarit e shërbimeve administrative dhe ndimës e 25.5%, dhe primtarit profesionale, shkencore dhe teknike 21.4% dhe veprimtarit financiare dhe të sigurimit 18.8%. Rritja e pagës mesatare mujore neto të paguar për punonjës krahasuar me muajin para prak është vërejtur në sektorët veprimtari të tjera shërbyese 5.3%, veprimtari profesionale, shkencore dhe teknike 5.1% dhe transport dhe magazinim 4.3%. Mbi 1.3 milion udhëtar kanë fluturuar gjatë 6 muajve përmes Maqedonisë së Veriut. Dy aeroportet e Maqedonisë së Veriut, aeroporti ndërkombëtar i Shkupit dhe aeroporti Apostol Pavle në Ohër, kanë shënuar rritje të numrit të qytetarëve që kanë fluturuar këtyre 6 muajve, krahasuar me periudhën e njëjtë vitit të kaluar. Nga TAV njoftojnë se aeroporti ndërkombëtar i Shkupit dhe aeroporti Apostol Pavle i Horit kanë shënuar rritje prej 41% të udhëtarëve në gjysmën e parë të vitit 2023, krahasuar me periudhën e njëjtë vitit 2022, ndërsa në krahasim me periudhën e njëjtë vitit 2019 kanë shënuar rritje për 15%. Në 6 mujorin e parë në 10.299 fluturimet e realizuara, kanë udhëtuar 1.338 persona. Në aeroportin e Shkupit janë 21 kompani që fluturojnë në 47 pika, ndërsa në aeroportin e Ohrit janë 6 kompani që fluturojnë në 12 pika. Ndërkaq në Gjermani janë realizuar 27.9% e krejt fluturimeve, Zvicër 14.6%, Turqi 14.5%, Itali 7.4% dhe Suedi 6.9%. Përderisa vendin e ka kapluar i nxehti afrikan, vetëm në qytetin e Kumanovës për 20 ditë kanë shpërthyer 37 zjarre. Policia e Kumanovës dhe njësia rajonale e ndërmarjes publike pyet nacionale kanë filluar me përforcimin aktiviteteve parandaluese dhe shpërndarjen e flet palosjeve tek qytetarët për ngritjen e vetdijes për rrezikun nga shkaktimi i zjarreve. Me rritjen e temperaturave ekstreme të larta, rritet edhe rreziku i shpërthimeve të zjarreve në Maqedoninë e Veriut, përderisa vendin e ka kapluar nxehti afrikan dhe po e njëjta vazhdon të jetë në nivelin portokalli. Vetëm në qytetin e Kumanovës për 20 ditë kanë shpërthyer 37 zjarre. Zëvendës komandanti i njësisë territoriale të zjarrfiksve të Kumanovës, Boris Stankovski, informoi se nga fillimi këtij muaji e deri më sot, ata kanë intervenuar në 37 zjarre, prej të cilave 22 kanë ndodhur në ambient të hapur. Nga fillimi i muajit ka pasur 37 intervenime në disa shtëpi të djegura në arkivin e gjykatës së Kumanovës, një banesë, ndërsa pjesa tjetër janë intervenime në ambient të hapur. Vetëm djen në rajonin e Kumanovës dhe Likovës është djegur një sipërfaqe e madhe me kashtë, barta, thatë dhe dritëra, si dhe është prekur edhe konstruksioni që atise një weekend shtëpije në afërsi të Romanovcit. Tre ekipet të zjarfikësve me tre automjete dhe 11 zjarfikës kanë intervenuar në rrugën ndërmjet fshatrave të Kumanovës, Agin, Bërzak, Romanovc dhe Deliadrovc të Shkupit. Ekipet tjera, 2 automjete dhe 5 zjarfikës kanë shuar zjarin në atarin ndërmjet Lojanit në Likov dhe Tabanocit në Kumanov. Zjarfikësit kanë shuar zjarit për disa orë. Paraprakisht, edhe policia Kumanovës dhe njësia rajonale ndërmarrjes publike pyet nacionale kanë filluar me përforcimin e aktiviteteve parandaluese dhe shpërndarjen e flet të palosjeve tek qytetarët për ngritjen e vetëdijes për rrezikun nga shkaktimi i zjarreve. Nga institucionet u bëjnë apel qytetarëve që të kenë kujdes se si të mos në periudhën e ardhshme, që të mos ndezin zjarr në mjedise të hapura, kasht, kullota dhe bimësi të thata dhe të mos hedhin cigare. Vazhdoj me lajmet e rajonit. Greqia u përpoq të frenonte një zjarr në perëndim të Athinës i cili dogji tokën pyjore për të 5 ditë të premten pasi një tjetër val nxehtësie goditi vendin.
Zjarfikësit të mbështetur nga avion që bartin ujë dhe mendim nga personeli shtesë nga Qiproja, Franca, Izraeli dhe Italia, u përpoqën të kontrollonin zjarrin që shpërtheu në zonën më të gjerë të Athinës të hënën, duke shkatëruar shtëpi dhe duke detyruar evakuime të banorëve. Mbi 100 shtëpi dhe biznese janë dëmtuar rënd nga ky zjarr dhe një tjetër pranë Athinës, të cilën autoritetet arritën ta shuajnë më herët gjatë javës. Qeveria njoftoi të premten se do të ndajë ndihma për familjet e prekura, duke përfshirë ndihmën financiare dhe subvencione për shtëpit me qira. Dy zjarre të tjera në pyje në ishullin Rodos dhe në lagjen Lakonia në Greqinë jugore u vënë nën kontroll të premten. Rreziku i zjarreve në ditët në vend do të mbetet i lartë dhe parashikohet vap e mëtejshme. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti bashkë me zëvendës kryeministren dhe ministren e punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla morën sot pjesë në mbledhjen e parë të grupit koordinues për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Në fjalën e tij, kryeministri Kurti tha se si organizata më e vjetër evropiane Këshilli i Evropës ashtu sikurse edhe Kosova mishërojnë vlerat dhe standardet më të larta në mbrojtjen e të drejtave të njeriut, demokracisë dhe sundimit të ligjit. Antarësimi në Këshillin e Evropës mundëson qasje në Gjykatën Evropiane për të drejtat e njeriut dhe mekanizmat tjerë mbrojtjes të Këshillit e Evropës, u shpreh Kurti. Derisa theksoi se kjo forcon edhe më shumë mbrojtjen e të drejtave të qytetarëve të Kosovës, pa dallim etnie. Sipas tij, Kosova ka plotësuar edhe kërkesat ligjore dhe standardet demokratike për të bërë antare Këshillit e Evropës. Ai shtoi se do të bashkëpunojë ngushtë me Asamblen Parlamentare të Këshillit e Evropës për gjatë tërë procesit të vlerësimit dhe se ka besim se ky grup koordinues ndër institucional në nuthejqen e zëvendës Ministrit Ahmeti do të punojë me përkushtim në funksion të mbarvajtjes vizitave fakt mbledhëse si dhe në adresimin e të gjeturve dhe rekomandimeve nga raportuesit. Kombet me shumicë muslimane shprehen të premten zemërim pas djegjes së një kopje të Kuranit në Suedi. Disa u përgatitën për demonstrata në rrugë pas lutjeve të mesditës për të shprehur zemërimin e tyre. Në Iran, Irak dhe Liban, protestuesit planifikuan demonstrata pasi policia suedeze lejoi një protestë të enjtën në të cilën një i krishter irakian që jetonte në Stockholm shkelmonte dhe qëndronte mbi një Kuran, librin e shenjtë të Islamit. Jashtë ambasadës së Irakut, kryeministri i Irakut Shia al-Sudani ka urdhëruar dëbime e ambasadorit suedez nga Iraku dhe tërheqjen e të ngarkuarit me punë të Irakut nga Suedia. Në Iranin fqinj, demonstruesit gjithashtu planifikonin të dilnin në rrugë. Arabia Saudite dhe Katari thirrën diplomatët suedez për të dënuar përdhosjen. Ministria e Jashtme e Turqisë gjithashtu e kritikoi veprimin. Në Pakistan, kryeministri Shehbaz Sharif dënoi ashpër ngjarjet në Suedi. Ai bëri thirrje Organizatës së Bashkëpunimit Islamik prej 57 vendesh që të luajë një rol historik në shprehjen e ndjenjave të muslimanëve dhe ndalimin e këtij demonizmi. Përfundimi i marrëveshjes së drithit të detit të zi, si që njoftua këtë javë, do të godiste rënd në shumë mënyra. Paralajmëroi presidenti turk Recep Tayyip Erdogan, duke shtuar se Turqia tashmë po punon për të parandaluar këtë, raporton Anadolu. Përfundimi i nismës së drithërave të detit të zi do të ketë një sër efektesh, duke filluar nga rritja e çmimeve globale të ushqimit në disa rajone deri te mungesa e bukës dhe më pas valjet e reja të migrimit. Ne nuk hezitojmë të marrim iniciativën për të parandaluar këtë, u tha Erdogan gazetarëve të enjtën në avionin presidencial që kthehej nga turneu që pati këtë javë në tri vende të gjirit. Unë besoj se duke diskutuar çështjen në detaje me Putinin, do të sigurojmë vazhdimin e kësaj lëvizjeje humanitare, shtoi ai, duke lënë të kuptohet rolin unik i Turqisë si një vend me marrëdhënie të mira me Rusinë dhe Ukrainën, që e ndihmuan atë të ndërmjetësonte marrëveshjen me fillim së bashku me OKB-n. Erdogan tha se Putin ka pritshmëri nga vendet e perëndimore për marrëveshjen e drithit, duke i shtuar vendet perëndimore duhet të ndërmarrin veprime në këtë drejtim. Shikues të nderuar, këtu përfundojmë edicionin informativ të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen dhe bashkë mirëpafshim.